Shpifjeve tjera që ja kanë bë Muhammed ibn Abdul Wahhab është se thirrja e Muhammed ibn Abdul Wahhabit është thirrje e tekfirit, do të thonë që i bën qafira muslimant. Dhe kanë thonë se Muhammed ibn Abdul Wahhab i bën të gjithë musliman qafira, vetëm ata që ndjekin rrugën e tij i llogarit musliman. Dhe edhe kjo shpifje i ka arritur Sheikhut rahimahullah, dhe është përgjigjur në disa raste, në disa letra, në disa shkrime që i ka bërë, pasi kjo është, do të thënë, kanë thonë se ai bën qafira musliman dhe lejon që të vriten muslimant të derdhet gjaku i tyre, edhe kjo në realitet ka qenë akuza më e përhapur, edhe me keqardhje të madhe që vazhdon deri sot. Edhe prej kurtheve të armiqve të Allahut është që ka njerëz të cilët shfaqen sikur janë pasues të kësaj thirrjeje, që e bëjnë këta të njëjtën. Do të thonë që pretendojnë se Muhammed ibn Abdul Wahhab i ka bërë qafira të gjithë muslimanët. Kurse Muhammed ibn Abdul Wahhab është përgjigjur thash disa herë, në një prej letrave të tij ka thënë, ajo që kanë përmendur armiqt se unë i bëj qafira njerëzit sipas paragjykimeve, ose se i bëj qafira ignorantët, të cilëve nuk u ka ardhur argumenti, kjo është shpifje e madhe me të cilën duan t'i largojnë njerëzit prej fesë Allahut dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Në tjetër letër ka thënë, gjithashtu ajo që ka depërtuar te shumica e njerëzve se Ibn Abdul Wahhab i bën qafira të gjithë ata që nuk e ndjekin mendimin e tij, thot, unë them, subhanaka hadha buhtanun adhim, do të thënë kjo është i lartësuar je o Allah, kjo është shpifje e madhe. Thot, unë e marr për dëshmitar Allahun, për atë që Allahu e di në zemrën time, se kush vepron sipas tauhidit dhe largohet prej shirkut dhe njerëzve të shirkut, ajo është musliman në secilën kohë dhe në secilin vend. Por i bëjmë qafira ata të cilët i bëjnë shirk Allahut në uluhije, pasi të sqarohet argumenti, pasi të sillet argumenti se kjo është shirk dhe se është batil. Do të thënë kjo është shumë me rëndësi, pra e bëjmë qafir atë njeri që bën shirk, pasi ti tregohen argumentet, pasi shumica e njerëzve bëjnë shirk, edhe nuk e dinë se ajo është shirk, besojnë se ajo është nderimi i evlijave kështu me radhë, por pasi ti largohen dyshimet edhe vazhdon shirk, atëherë patjetër se ai mbetet mushrik. Në vendin tjetër, në një vend tjetër, domethënë, një prej nxënësve të Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhabit rahimahullah ka thënë, Sheikh Muhammedi, Allahu e mëshiroft, është prej njerëzve më të ashpër në largimin prej tekfirit. Do të thënë prej njerëzve më rigoroz në çështjen e, do të thënë thënien e emrit kafir për dikan. Pastaj thot, ai nuk ka thënë asnjëherë kafir për një njeri që e lut tjetër kanë përveç Allahut, që i u lutet varreve ose të tjerëve, nëse ai ka qenë ignorant. Edhe nuk ka pasur dika që t'ia sqaroj tauhidin. Do të thonë, nëse pra nuk ka pasur ngritje të argumentit, sqarim të argumentit, pa marr parasysh çfarë lloj gabimit, pa ngritje të argumenteve, nuk i ka bërë qafira.